Mirdita, ju bëj me dije të dhënat e fundit në lidhje me COVID-19 në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 276 qytetarë të dyshuar COVID-19, prej të cilëve janë konfirmuar 23 raste. 12 raste janë në Tiranë, 8 raste janë kontakte të rasteve më të mëparshme pozitive dhe 4 raste janë në proces hetimi. Nga hetimi e thelluar epidemiologjik në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, janë testuar 57 personel shëndetësor dhe pacient në këtë qendër spitalore dhe të gjithë kanë rezultuar negativ. 6 raste janë konfirmuar në MAT, kontakte të pacientëve me qesuton. 4 raste në Lushnjë, kontakte të rasteve pozitiv të konfirmuar më parë në Tiranë. 1 rast i ri në Durrës i lidhur me kontaktet e fasonerisë. Në spitalin infektiv, aktualisht kemi të shtruar 23 pacientë. 5 prej tyre janë në terapi intensive. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 28 qytetarë dhe ka shkuar numrit në totalit shëruarve 851. Deri më sot, që nga fillimi i epidemisë, janë kryer mbi 15.500 testime serologjike dhe molekulare, ndërsa numri i rasteve të konfirmuara në nivel kombëtar ka shkuar në 1099. Prej tyre, mbi 77% janë të shëruar. Aktualisht në vendin ton janë 215 persona aktiv COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Kruj. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i fton të gjithë qytetarët të jenë të ndërgjegjshëm dhe të përgjegjshëm në lidhje me masat e distancimit fizik, më shumë se 1.5 metër. Nëse ky distancim nuk arrihet, ju lutem përdorni maskën, është më së domosdoshme. Ruani etiketën respiratore, kollituni në këndin e brylit apo në shamiletre. Ju lutem, masat e higjienës personale duhet kombinohen me larjen sa më të shpesh të duarve për më shumë se 20 sekonda. Evitoni grumbullimet masive me shumë njerëz. Ju lutem kujdesuni për të moshuarit. Nëse do të keni shenja të COVID-19, ju lutem telefononi numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Nëse keni pyetje për COVID-19 apo shqetësime psikologjike, telefononi në numrin e gjelbër 0800 20 20.